Por, por të tjerët, por të tjerët thoshnin, por të tjerët, por të tjerët thoshin, lëre ta, lëre, lëre të shohim nëse do të vijë Elia, nëse do të vijë Elia për ta shpëtuar. Ishte dy vargje e gjysëm nga nga ungjilli i Mateut. Unë po ju them, në të vërtetë po ju them, Sepse Krishti nuk kishte nevoja për ta shpëtuar Elia. Elia duhet të shpëtonte veten në radhë të parë. Sepse Krishti sepse Krishti është më i madh se Elia. Elia është nxënësi i Krishtit. Sa Krishti është mësuesi i Elisë. Amen.